Ar-Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ma ba'd. Në dersat tona të akides El Uasitije, mbetëm me folë edhe për llojin e katërt të gabimeve apo të metave dhe të këqijave që ka ndodhur prej sahabëve. Dhe këto janë pra ato gabime cilat nuk kanë ndodhur si rrjedhojë e ijtihadit të tyre, apo si rrjedhojë keq interpretimit apo interpretimit të fesë e kështu me radhë, të ndonjë çështje të fesë e kështu me radhë. Dhe këto pra janë mëkate që i bën njeriu. Prandaj autori thotë: wa hum ma'a dhalika la ya'taqiduna anna kulla wahidin min as-sahabati ma'sumun an kaba'ir al-ithmi wa sagha'irihi. Dhe me gjithë këtë që u përmend më lart, Ehlus-Sunetit nuk besojnë se çdo njeri prej sahabëve është i pagabuar, i ruajtur dhe i sigurt prej rënies në mëkate të mëdha apo në mëkate të vogla. Pra autori në këto fjalë që do t'i lexojmë që i lexojmë edhe tjera që do të vazhdojnë t'i lexojmë, po na tregon se çfarë beson Ehlus-Suneti në lidhje me sahabët, sa i përket mëkateve të tyre. Po Ehlus-Suneti nuk besojnë që sahabët kanë isme, po që kanë pagabueshmëri, po që janë të ruajtur edhe të sigurt prej gjunave, prej mëkateve. Mirë po, është e mundur që prej sahabëve të ndodhen gjunahe edhe mëkate, qofshin të mëdha apo të vogla. Dhe siç e dim, vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, disa prej sahabëve, pra në kohën e tij, gjatë jetës së tij, i kanë ndëshkuar me ato masat ndëshkimore të cilat janë të caktuara me shariat, që ka ndodhur për shembull që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ndëshkuar pra me ndëshkimin e shpifjes Mistah ibn Uthatha, që kemi përmendur më herët, Hasan ibn Thabitin, Hamla ibn Jahsh, në ngjarjen e ifkit, shpifjes, akuzës që ju ka bën deri te Aishës radhiyallahu anha. Edhe pse këta sahabë pra janë pastruar për këtë gjunat për mëkatin, përmes saj masë ndëshkimore e cila do thotë është zbatuar ndaj tyre, e që është pra goditja me kamxhik, me 80 kamxhik për ata që shpifin për nderin e një gruaje të ndershme besimtare. Gjithashtu edhe vetë khalifet e drejt mas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pa Abu Bekri, Umeri, Uthmani, Ali radhiyallahu anhu, i kanë ndëshkuar disa prej sahabëve, po për shkak të gjunave dhe mëkateve të mëdha, i kanë ndëshkuar me këto masat e caktuara shariatike fetare. Sidoqoftë, rapi i sahabëve kanë ndodhur që i kanë vepruar disa prej mëkateve të mëdha apo të vogla. Mirë po, kur themi, ka thonë kjo është e lejuar të ndodhë. Do kur themi që është e lejuar të ndodhë, që është po thotë edhe autor, që është do të lexojmë edhe fjalët e autorit më poshtë, por qëllimi është e lejuar nga aspekti i mundësisë. Pra është e mundshme, është e mundur që ndodhen, jo nga aspekti i dispozitës. Po nuk thuhet që për ta lejohet me bë mëkatet. Mirë po, kur themi është e lejuar, pra qëllimi është nga aspekti i mundësisë, pra është e mundshme që ndodhen për tyre mëkat. Mirë po, kjo është që ta shohim për fjalët e autorit në mënyrë të përgjithshme. Po si përgjithësim nga totali i sahabëve, ka mundësi që dikush prej tyre me bë mëkate. Mirë po, nuk thuhet për një sahabi në mënyrë të veçantë që prej tij ka pas mundësi me ndonë dhe një mëkat i madh. Apo për një sahabi të caktuar më thonë është e mundshme që ai ka vepruar do një mëkat të madh. Po nëse nuk është transmetuar rreth tina një gjë e tillë. Mirë po që sot autorin në përgjithësi lejohet që ata me bë mëkate të mëdha. Pra themi sahabët si grup nuk janë të pagabuar. Pra nuk janë të pagabueshëm, nuk janë masumin, pra që kanë isme, që kanë siguri, edhe mbrojtje mos më ranë mëkate të mëdha apo të vogla. Mirë po është e mundshme, është e mundur për ta që të bien
në ndonjë mëkat të madh apo të vogël. Mirë po, për atë sahabi që nuk e dim që prej tij ka ndodhur një mëkat i madh, atëherë nuk lejohet më thonë është e mundur që ai ka vepruar ndonjë mëkat të madh. Po kjo nuk kurse se nuk lejohet, nga se kjo e kundërshton atë dashurinë obligative që e kemi, që duhet ta kemi pranë ndaj sahabëve, që duhet ti dojmë ata, ti miqësojmë, ti përkrahim, edhe të besojmë bindshëm që ata janë më të mirë tek këtë ummet. Pra autori po thotë la ya'taqiduna anna kulla wahidin min as-sahabati ma'sumun an kaba'iri al-ithmi wa sagha'irihi. Nuk besojnë Ehlus-Sunetit që sahabët çdo njeri prej sahabëve është i garantuar ose i mbrojtur, i ruajtur prej gjunave të mëdha apo të vogla. Po siç e dim, e kemi shpjeguar këto edhe më herët, që mëkatet edhe gjunahet ndahen në këto dy lloje. Po kemi gjunahet të mëdha, edhe kemi gjunahet vogla. Dhe këtë mendim e kanë shumica pjesa dërmuese e dietarëve. Nga se vetë kanë ardhur tekste don pe Kuranit dhe Sunetit që e përkrahin këtë gjë. Për shembull në surën Nisa në ajetin 31 Allah subhanahu wa taala thot: "In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima." Nëse jo i largoheni mëkatet të mëdha që u janë ndaluar, atëherë ne do t'ja u falim, do t'ja shlyejm të këqijat, të meta, do të thonë mëkatet e vogla, dhe do t'ju shpijem juve përmes një hyrje, përmes një porte të ndershme fisnike. Po ashtu dietar pra me kuptim, do thot me mënyrën se si kuptohet kjo ajet ose kuptimin e tij të dukshëm, kanë argumentuar që kemi mëkate të mëdha dhe kemi mëkate të vogla. Po ashtu Allahu subhanahu wa taala në surën Najm përmend këto. Pra që tregon për besimtarët që ata largohen mëkateve, pa që Allah ja fal gjunat besimtarët nëse largohen prej mëkateve të mëdha, kaba'irul ismi që quhen në ajet, wal fawahish, edhe gjunat që kanë bëjnë me imoralitetin, illa lamam, përveç atyre që janë mëkate të vogla. Inna rabbaka wasi'ul maghfira, vërtet Zoti është i gjerë në falje. Pra lamam dietarët e kanë shpjeguar që janë për qëllim për mëkatet e vogla. Dhe kemi edhe hadithe tjera të shumta, të cilat na tregojnë se për shembull namazin që e falim ne, na i fal gjunat, na i shlyn mëkatet, vërtet namazin që e falim ne na i shlyn mëkatet përveç mëkateve të mëdha. Për qëllim është mëkatet e vogla. Dhe në dersat tona të mëhershme kemi përmend pra atë kriterin që e dallon se cili është mëkat i madh dhe cili është i mëkat i vogël. Sidoqoftë autori po thot, pastaj në vazhdim bel yajuzu alehim dhunubu fil jumla. Mirë po është e lejueshme që ata të bien në mëkate në mënyrë të përgjithshme. Po është e lejueshme, qëllimi që sa më lart është e mundshme që sahabët, pra në mënyrë të përgjithshme, të themi që ata të bien në mëkate, pra të veprojnë mëkate të mëdha, të veprojnë mëkate të vogla fil jumla, në përgjithësi po thot autori. Pra, qysh nuk do të përcaktohet kjo gjë për ndonjën prej sahabëve. Pra, më thonë që për ndonjën prej sahabëve është e mundshme që ai ta ketë vepruar ndonjë mëkat të madh. Po kjo nuk lejohet, më thonë. Mirë po themi si në total, si numër, si grup, për sahabët lejohet, është e mundshme që ata të bien në mëkate. Edhe kjo kur themi, do thonë që sahabët janë të pagabushëm, që është në çdo një prej tyre, mirë po nëse sahabët kanë njerëzshmëri, po kanë ixhma, kanë konsensus, pajtueshmëri rreth një çështje, atëherë aty është ka isme, ka pagabushmëri. Po kurse si nuk ka mundësi që sahabët të gjithë pra të kenë pajtueshmëri, njerëzshmëri rreth një gjunahi qoftë i madh apo i vogël që ta veprojnë atë, apo ta shohin si të lejuar. Kjo do thonë pagabushmëria e sahabëve është në ismën, në njerëzshmërinë apo konsensusin e tyre. Prandaj pra sahabët nuk pajtohen, nuk kanë njerëzshmëri në një gjë e cila është humbje. Po aty ku ata janë pajtuar, do të thonë edhe kanë konsensus, ajo do të thonë aty është e vërteta. Pra Ehlus-Suneti, mbas këtyre fjalësh që i tham, e pranojnë edhe njohin vlerën edhe pozitën
që Allah subhanahu wa taala ka dhënë sahabëve, shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe të afërmëve të tij, pra familjarëve të pejgamberit që janë ehlul bejt, edhe i vendosin ata në pozitat që i meritojnë. Që ka në hadithën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, "Nazilun nase manazilahum", vendosni njerëz në pozitat që ju takojnë aty. Prandaj Ehlus-Suneti nuk kalojnë në ekstremizëm. Pra nuk e teprojnë me shkel kufi të lirshëm edhe mi ngrit sahabët apo familjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam më lart se sa pozita në cilën i ka vendosur Allahu subhanahu wa taala. Pra për këtë arsye pra Ehlus-Suneti nuk besojnë që ata janë të pagabuar, pra që janë të mbrojtur ose të sigurt për gjënohet dhe mëkateve, pigabimeve, shkeljeve e kështu me radhë. Mirë, po që është thamë deri tash, është e lejuar apo e mundshme që ata të veprojnë mëkate. Edhe e dim që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë kullu ibn Adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Çdo biri i Ademit pa përjashtim është gabimtar. Mirë, po më i miri ndër ta gjunaqtarë mëkatarë janë ata që pendohen, kthehen te Allah subhanahu wa taala me pendim sinqert. Kurse në hadithën e Abu Dharrit, që është hadith qudsi, Allah subhanahu wa taala thot: "Innakum tukhti'una bil-layli wan-nahari wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum." Thot vërtet jo, o njerëz, bëni mëkate gjatë ditës edhe natës. I bëni mëkat Allah subhanahu wa taala gjatë natës edhe ditës vazhdimisht. Kurse thot Allah, unë jam ai që i falit të gjitha mëkatet. Prandaj nëse kërkoni falje prej meje, unë do t'ja falj mëkatet. Dhe Sheikhul Islami Allahu mëshiroft thot: "Walam yakul ahadun yu'taddu bihi inna as-sahabata radiyallahu anhum aw ghayrahum min al-awliya aw al-qarabati ma'sumun min kaba'iri adh-dhunubi aw min as-sagha'ir. بل يجوز عليه وقوع الذنب والله يغفر لهم وقصة حاطب في الصحيح فقد غفر له الذنب العظيم بشهوده بدر." Thot asnjëri, askush prej dietarëve që do thonë fjala e tij ka peshë, edhe që bazohemi në dijen edhe fjalën e tij, pra pe dietarët më të ummet pe imamëve këtij ummeti nuk ka thënë që sahabët, Allah qoftë i kënaqur me ta, apo tjerët prej euliave, do thot për njerëzve të dashur me Allah subhanahu wa taala, apo për familjarët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po për ehlul bejtit, janë masumin, pa janë të garantuar, të sigurt edhe të ruajtur për gjunahet të mëdha apo atyre të vogla. Mirë, po për gjithë këta, ose për çdorin prej tyre, pra në përgjithësi, e lejohet që është e mundshme pra që të bien në mëkate, kurse Allahu ja fal mëkatet edhe gjunahet atyne. Thot edhe historia ose ngjarja e Hatib ibn Balta, që ne kemi përmendur edhe më herët, është e transmetuar në Sahih, në Sahih Buhari. Thot edhe e dim që Allahu subhanahu wa taala ka falë atij këtë mëkat kaq të madh, po që ka qenë tradhtia që e ka bëu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, vetëm për faktin që ai ka prezantuar dhe ka marrë pjesë në betejën e Bedrit. Pra kështu Ehlus-Suneti edhe xhamati nuk e shohin ose nuk e mendojnë që dikush prej sahabëve ose prej familjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë të pagabueshëm ose janë të ruajtur sigurt, pra kanë isme që mos marrin gjunahe. Po edhe në anën tjetër nuk i shpallin ata mëkatar për shkak të ijtihadit që e kanë bërë. Për dallim prej istarëve të bidatit, për sekteve ndryshme, cilët ndahen në dy ekstreme. Po disa e besojnë që ata janë për një pjesë të sahabe ose për familjen e pejgamberit besojnë që janë të pagabueshëm. Kurse disa tjerë i shpallin ata si mëkatar për shkak të gjunaheve. Për këtë arsye Sheikhul Islam Ibn Taymija thotë: "Walam yakul ahadun min al-a'immati illa al-imamiyya wal-ismailiyya. Wa qawlu ba'dihim inna an-nabiyya ma'sumun wal-waliyyu mahfuzun in arada bil-hifdhi ma yushbihu al-ismata fa batilun." Për këtë arsye thotë askush prej imamëve, prizve të fesë, dietarët më të kësaj feje, muslimanëve, nuk e ka thënë që familja e pejgamberit sa pra anëtarët e familjes së pejgamberit janë të pagabueshëm. Pa ehlul bejti, që janë të ruajtur edhe të garantuar ose të mbrojtur prej mëkateve. Përveç sekteve që janë el imamia po isna asheria
ose sekte tjetër Ismailia. Kurse disa tjerë thotë që kanë thënë se pejgamberi është masum. Kjo është e vërtet, mirë po ata kanë thonë pejgamberi është masum, i ruajtur, i mbrojtur për mëkate, kurse waliji është mahfudh, i ruajtur, thotë nëse ka për qëllim me këtë ruajtje, ruajtjen që është e ngjashme me ismën, pra që është i ruajtur, i mbrojtur, i garantuar për gjërat, për mëkate, atëherë thotë ky mendim është i kotë. Dërsa sa i përket pejgamberëve, atëherë me pajtueshmërinë e gjithë dietarëve themi se ata janë masumun, pra janë ruajtur dhe e mbrojtur prej mëkateve, prej gjunaheve, sa i përket çështjes së kumtimit apo përcjelljes së shpalljes edhe mesazhit. Po nuk është e mundshme që ata të që atyre t'ju pranohet ose të miratohen, t'ju miratohet ndonjë gabim ose lëshim gjuna në këtë aspekt. Po ashtu, pejgamberët janë të mbrojtur dhe të sigurt, po të ruajtur prej gjunaheve të mëdha. Mirë po sa i përket gjunaheve të vogla, atëherë ka mundësi që ata të bien ndonjërin prej tyre, mirë po më njëherë do thotë Allah subhanahu taala i ka permisuar, pra i ka korrigjuar ato. Po nuk i ka leju që ata të vazhdojnë në atë gjuna të vogël. Mirë po, do thonë nuk është miratuar ose pranuar atyre ai gjuna i vogël. Shejkhul Islam Ibn Taymija kur flet rreth thotë fel ulama'u muttafiqun ala annahum la yuqarruna ala khata'in fi ad-din aslan wala ala fisqin aw kadhibin fi al-jumla. Thotë që dietarët kanë pajtueshmëri që pejgamberët po në origjinë, në esencë, sa i përket gabimeve në fe, pra në përcjelljen e fesë, kumtimin e shpalljes, ata nuk ju lejohet pra që të bien, nuk ju mundësohet që të bien në kësi gabime, në kësi gjunahe, ose në kësi lëshime. Por nuk ju pranohet, nuk ju mundësohet kjo gjë. E as që të bëjnë ndonjë mëkat të madh, apo gënjeshtër në përgjithësi. Por në përgjithësi nuk ju mundësohet ose nuk ju lejohet, nuk ju miratohet kjo gjë që ata të bëjnë gjunahe fisk, pa mosbindje ndaj Allahut apo gënjeshtër në përgjithësi. Kullu ma yaqdahu fi nubuwwatihim wa tablighihim 'anillahi fa hum muttafiqun ala tanzihihim anhu. Sa çdo gjë, pra dietarët kanë pajtueshmëri se çdo gjë që e cënon apo e prek pejgamberinë e tyre apo përcjellin kumtimin që ja kanë bërë shpalljes se Allahu subhanahu taala, atëherë dietarët pra kanë pajtueshmëri që ata janë të pastër për këtyre gjërave, për këtyre tmetave, për këtyre gabimeve kështu më radh. Wa 'ammatul jumhuri alladhina yujawizuna 'alayhim as-saghair yaqulun. Kurse thot pjesa dërmuese e dietarëve, të cilët kanë mendimin që është e mundshme, po është e lejueshme në kuptimin e mundshme që pejgamberët të bëjnë gjëra të vogla, thonë innahum ma'sumun min al-iqrar 'alayha fala yasduru minhum ma yadurruhum. Fatë edhe pse thonë është e mundshme që ata me bë gjëra të vogla, mirë po në anën tjetër, pra ata janë të mbrojtur sigurt që të mos kjo pranohen këto gjëra të vogla, pra të mos jo lejohet ose mundsohet që me vazhdu në këto gjëra të vogla. Mirë po më njëherë vjen përmisimi apo ndërhyrja pe Allah subhanahu taala që me përmisu gjenën e tyre. Për këtë arsye thot prej tyre nuk vije ose nuk veprohet ndonjë gjë që mund t'i dëmtojë ata. Kama jaa fil athari kana Daud ba'da tawbati khayran minhu qabla al-khatiya. Siç ka në athar që Daudi pas pendimit ka qenë më i mirë, është bërë më i mirë, rob më i mirë i Allah subhanahu taala se sa para gjunahit. Wallahu subhanahu yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Thotë Allah subhanahu taala i don ata që pendohen te Allah subhanahu taala, që kthehen me pendim te Allah, dhe ata që pastrohen prej gjunaheve. Wa inna al-'abda yaf'alu as-sayyi'ata wa yadkhulu biha al-janna. Thotë edhe robi ka mundsi me vepru ndonjë gjë, ndonjë mëkat, mirë po për shkak kësaj me hyn xhenet. Pra për shkak se vazhdimisht pendohet për atij gjënoje, do thotë shaq që ka gabu, i bie pishman e kështu me radh, ai gjëna bëhet shkak që me hyn xhenet. Wa amma an-nisyanu was-sahwu fi as-salati fa dhalika waqi'un minhum. Dërsa sa i përket harresës apo gabimeve në namaz, kjo mundet me ndodhë që
mundet me ndodhë që do thot me kanë e mundshme të pejgambert, me gabu ose me harun namaz. Kjo ka ndodhë thot prej tyre. Wa fi wuqu'ihi hikmatu istinani al-muslimina bihim. Dhe thot kur kjo ndodh ose në ndodhjen e saj ka urtësi. Ajo është që muslimanët me marr shembull model se si me vepru nëse ata do të thonë gabojnë ose harrojnë në namaz. Pasi që ka ndodhur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thotë edhe siç është transmetuar te Muwatta Imam Malikut që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë un harroj ose do thotë me caktohet që të harroj në mënyrë që jo po të merrni me shembull ose mësim ose të mësoni dispozitën se si me vepru në kësaj rasti. Pastaj autori vazhdon thotë walahum min as-sawabiqi wal fada'il ma yujibu maghfirata ma yasduru minhum in sadar hatta innahum yughfaru lahum min as-sayyi'ati ma la yughfaru liman ba'dahum. Thotë edhe sahabët kanë vepra të mira me cilat ju kanë paraprirë tjerëve dhe vërtyte gjëra që e obligojnë, e detyrojnë faljen ose edhe shlyrjen e gjunaheve dhe mëkateve që dalin prej tyre nëse do thot ata e veprojnë ndonjë prej këtyre mëkateve. Me këtë kusht, nëse ka ndodhur atëherë kanë do thot vepra të mira, kanë virtyte që e obligojnë ose e detyrojnë shlyrjen dhe faljen këtyre mëkateve. Madje thot atyre ju falen disa prej gjunaheve, atyre ju falen pra gjunahet edhe mëkatet ose disa prej tyre thot që gjëra ose gjunahet që nuk ju falen tjerëve që kanë ardhur pas tyre. Pa autori po thotë që sahabët ato gjuna ose mëkate që i kanë vepru ju falen ose ju shlyhen kur bien ose zhyten në detin e madh të veprave të shumta madhështore që i kanë vepruar ato. Pra kur këto gjënohe krahasohen me veprat e shumta madhështore që kanë vepruar ato do thot treten edhe zhduken. Siç e përmendëm më lart në ngjarjen e Hatibit që Allah subhanahu wa taala ka folë këtë gjëna të madh për tradhtin ndaj pejgamberit vetëm për faktin që ka prezantuar në betejën e Bedrit. Dhe Allah thot wa kullu wa'ada Allahu al-husna, dhe çdo njeri prej tyre Allah subhanahu wa taala ka premtuar më të bukurën, pra xhenetin. Dhe në sunenin e Tirmidhiut transmetohet që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka ardhur Uthmani radiallahu anhu dhe ka përgatit ato shtrinjë që quhet Ehlus-Sunetit, po që kanë pas me shkuën të Buk, në betejën e Bukut, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pra Uthmani i ka vendos një pasuri të madhe në prehrin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë pejgamberi thotë i ka rrotulluar ato në prehrin e tij, pra ato monedhat, dhe ka thonë ma darra Uthmana ma amila ba'da al-yawm marratayn. Çdo gjë që e vepron Uthmanin pas kësaj dite nuk e dëmton më. Po ato gjëra të mëkate gjithaj kot, do thotë nuk e dëmtojnë, i ka të falur edhe i shlyhen. Dhe këtë ka përsëritur 2 herë pejgamberi sa. Ai Imam Tirmidhiu kur e shpjegon, kur e transmeton këtë hadith, thotë hadithi është hasan. Po ashtu Imam Ahmed Abu Dawudi dhe Tirmidhiu transmetojnë pe Xhabirit radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, që kemi marrë edhe më herët, la yadkhulun nara ahadun bai'a tahta shajarah. Askush prej atyre që e kanë dhënë besën për zotim, kanë dhënë do thotë besën ose zotimi për besnikëri nën pemë, pra në marrëveshjen e Hudejbijës që ka ndodhur në betejën e Hudejbijës, asnjëri prej tyre nuk do të hyjë në zjarr. Gjithashtu Imam Ahmedi transmeton për Ebu Said el-Khudriut, i cili ka thonë për këta që kanë marrë pjesë në betejën e Hudejbijës, la yudrikanna qaumun ba'dakum sa'akum wala muddakum. Ata të cilët do të vinë pas jush, nuk kanë mundësi që t'ju arrin juve do thot në sadakon që jepni qoftë me sa ose qoftë me mud. Pra sa është 4 mud, kurse mudi është 2 ngrushtat e një burri mesatar. Pra s'kan mundësi që ata t'ju arrijnë në këtë vlerë. Pastaj autori po thot, pra përmend kjo është shkaku i parë që pse atyre ju shlyhen mëkatet.
Shkaku i parë, pse atyre ju shlyen mëkatet pa për shkak të veprave të shumta që i kanë bë, do të që ju kanë paraprit tjerëve në këto vepra, pra imanin që e kanë pas në Allah subhanahu wa taala, bindjen e madhe, do thot që e kanë ndihmu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me pasurinë e tyre, me jetën e tyre, pra do thot e kanë dhënë edhe jetën e tyre në ndihmë të fesë islame dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e kështu me radhë do thot për veprave të mira. Edhe po thot këtë këto, thot ju ma yujibu maghfirata ma sadara min, e detyrojnë ose obligojnë faljen, shlyrjen e atyre gjunave që kanë rrjedh prej tyre, nëse i kanë vepruar. Kjo obligueshmëri që po përmend autori këto është obligueshmëria që Allah subhanahu wa taala ja ka bërë detyrë vetes. Po obligim që Allah subhanahu wa taala ja ka bërë detyrë vetes për shkak të mirësisë së tij edhe premtimit të tij. Ka se Allah subhanahu wa taala ja ka bërë obligim vetes dhe ja ka bërë detyrë vetes që m'ia fal gjunat edhe mëkatet çdo kujt i cili vdes pa i shoqëruar Allah subhanahu wa taala asgjë në adhurim. Po ashtu Allah subhanahu wa taala ja ka bërë obligim vetes dhe ka bërë detyrë vetes që m'ia fal gjunat çdo kujt i cili vepron vepra të mira pas aty në gjunaheve, dhe që gjunahin ose të keqen që e ka vepru e pason më njëherë me një vepër të mirë. Allah këto e ka bërë detyrë vetes që m'ia shlyj këtë gjuna. Që shkar në surën Hud në ajetin 114, thot innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, vërtet veprat e mira i shlyjnë veprat e këqija. Po ashtu Allah subhanahu wa taala ka bërë obligim vetes, edhe ka bërë detyrë vetes që m'ia shlyj, m'ia fal mëkatet çdo kujt që Allah ja pranon pendimin. Edhe kjo ka ardhur për shkak të premtimit vërtet që Allah subhanahu wa taala e ka dhënë. Pra ky premtim i vërtet, sipas disa dietarëve, nganjëherë do thot ata shprehen që është që Allah subhanahu wa taala ja ka ndaluar vetes, ose disa tjerë shprehen që Allah ja ka bërë detyrë vetes. Qysh e përmend këto Sheikhul Islami në një vend tjetër kur fol për hadithin e Abu Sa'id al-Khudriut, që është i njohur edhe pse hadithi është daif. Mirë po ai fol rreth këtij hadithi, thot es'aluka, po hadithi është që është lut për ka thonë es'aluka bi haqqi sa'ilina alayka was'aluka bi haqqi mamshaya hadha. Kërkoj los ty Allah me hakun, me drejtën e lutzve që e kanë të ti, ose me drejtën hakun e këtyre hapave të mi. Si do qovë, do thonë kjo hadith është i dopt që thot edhe në Mizbahu Zujaj, Mizbahu Zujaj, thot hadha isnadun musalsalun bid duafa. Kjo është një zinxhir, një hadith që në zinxhirin transmetuesve të tij ka një varg të transmetuesve të dopt. Pastaj përmend është Akide El Uasitije, Fadal ibn Merzuk, Fadal ibn al-Mawqif, e kështu me radhë, thot kulluhum duafa. Këto janë dopt. Mirë po, këtë hadith e transmeton Ibn Hoxhë në Sahihin e tij prej këtij Fadal ibn Merzuk, edhe thot Ibn Hoxhë me llogarit se është sahih, mirë po megjithatë prapë është daif. Dhe këto e shpjegon Sheikhul Islami në Majmu'ul Fatawa, thot hadha al-hadith huwa min riwayat Akide El Uasitije an Abi Sa'id, wa huwa da'ifun bi ijma'i ahli al-ilm, wa qad ruwiya min tariqin akhar wa huwa da'ifun aidan. Thot ky hadith është transmetuar përmes Akide El Uasitije pe Abu Sa'id al-Khudri, ky është i dopt me pajtueshmërinë, ijma'un konsensusin e gjithë dietarëve. Po ashtu thotë është transmetuar përmes një rrugë tjetër, mirë po ai është i dopt. Po kjo rruga që e përmend te Ibn Hoxhë. Wa lafdhuhu la hujjata fihi. Thotë edhe nëse themi që hadithi është i saktë, teksti i hadithit nuk ka argument. Pra qëllimi pse nuk çka ka për qëllim Sheikhul Islami që nuk ka argument, pra nuk ka argument për ata që thonë se ky hadith është si dëshmi apo provë që lejohet me lut Allahun me pozitën apo veten qenjen e dikuj prej krijesave, prej pejgamberëve, melekëve kështu me radhë. Pse nuk ka argument këtë hadith, edhe pse hadithi është i dobët, po nëse themi që supozojmë që është sahih, pse nuk ka argument, thot fa inna haqqa as-sa'ilina alayhi an yujibahum wa haqqa al-'abidina an yusibahum. Thot nga se e drejta e lutzve është që Allah subhanahu wa taala më përgjigj atyne. Po nëse thomë unë të los Allah me hakun që e kanë lutësit të ti, kjo është do thotë që Allah më ju përgjigj lutjes së tyre, dhe përgjigja
Pra është cilësia e Allahut subhanahu taala. Prandaj kjo i bie që me bë tevassul te Allahu subhanahu taala me cilësinë e tij. Po ashtu thot haku e drejta e adhuruesve që vazhdojnë hadithën në disa transmetime është që Allah mi shpërblyj ata. Edhe kjo pra është vepër e Allahut subhanahu taala dhe cilësia e tij. Pra nuk ka argument këtë hadith që me kërku ose me lutë Allahun me bote ose te Allah subhanahu taala me dikon pe krijesave që kanë pretenduar disa njerëz të devijuar. Sidoqoftë, Sheikhul Islami mas kësaj thot wa huwa haqqun ahaqqahu Allahu ta'ala ala nafsihi al-karima bi wa'dihi as-sadiq bi ittifaqi ahli al-ilm wa bi ijabihi ala nafsihi fi ahadi aqwalihim. Thot kë hak është kjo e drejtë është që Allah subhanahu taala ka detyruar veten e tij me të. Pra veten e tij fisnike, qenien e tij fisnike e ka obliguar, e ka detyruar me këtë hak, me këtë drejtë përmes premtimit të tij të vërtetë. Thot për këto ka pojtueshmëri mes dietarëve. Po për shkak të premtimit, çu shkojmë më shpjegoj inshallah, kjo u bë hak, u bë detyrë ndaj Allahut. Ose disa dietarë thonë që Allah subhanahu taala ka bë detyrë, ka bë obligim vetes. Kaq, do honjo për shkak të premtimit, po vetë Allah subhanahu taala ka obliguar vetes. Pra kjo obligueshmëri në këtë rast që po thot autori që ata kanë vepra të mira dhe virtytet që detyron ose obligon shlyrjen e faljen e gjunave që mund të rrjedhin prej tyre, është obligueshmëri që sa më lart e mirësisë së Allahut subhanahu taala. Dhe Allahu ja ndalon vetes disa gjëra sipas dëshirës dhe vullnetit të tij. Po gjithashtu Allahu subhanahu taala ja obligon vetes disa gjëra sipas asaj që ai dëshiron me vullnetin e tij. Nuk është robi ai i cili ja obligon ose ja bën detyrë obligim Allahu subhanahu taala këto gjëra. Mirë po Allah subhanahu taala na ka njoftuar me premtimin e tij që është i vërtet se kjo do të ndodhë. Na ka premtuar, na ka njoftuar me premtimin e tij që është i vërtet se kjo do të ndodhë. Dhe siç e dim premtimi Allah subhanahu taala nuk shkelet, nuk thyhet. Pra Allah patjetër ka me përmbush premtimin e tij. Prandaj përderisa kjo do të ndodhë gjithsesi, atëherë i bie që kjo është një, do thonë është një lloj detyrimi, obligimi që Allah subhanahu taala ka bërë vetes së tij. Po kjo është kjo është me pajtueshmërinë këtë dietare, kurse disa dietarë thonë, do thonë jo vetëm me premtimin e tij, po thjesht Allah subhanahu taala ka bërë këto detyrë vetes, obligim vetes. Siç ka ardhur në fjalën e Allah subhanahu taala në surën Fath, që e kemi përmendur edhe më herët, thotë laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara. Allah është i kënaqur me besimtarët të cilët janë të kanë zotuar ty për besnikëri, po Muhammed sallallahu alaihi wasallam nën pemë. Edhe kënaqësia Allah subhanahu taala ndaj tyre ka, domethënë kuptimi i saj është që Allah më ia fal të gjitha ato gjunohe, mëkate që i kanë vepruar ata ose ka pas mundësi që ata i kanë vepruar ose kanë rënë në to. Pastaj autori po thotë hatta innahum يغفر لهم من السيئات ما لا يغفر لمن بعدهم لأن لهم من الحسنات التي تمحو السيئات ما ليس لمن بعدهم. Fatsa atyre ju falen gjunohet cilat nuk ju falen njerëzve apo brezave që kanë ardhur pas tyre. Po ju falen ato gjunohet që nuk ju falen brezave apo gjenerata që kanë ardhur pas tyre. Nga se thot ata kanë vepra të mira të cilat i shlyejnë, i fshin mëkatet e tyre. Vepra thot që nuk i kanë ata të cilët kanë ardhur pas tyre. Po për shkak këtyre vepra të mira që i përmendëm më lart, për shkak këtyre virtyteve ju shlyhen gjunat dhe mëkatet, nga se mëkatet njëjta që nuk ju shlyhen ose nuk ju falen atyre që kanë ardhur pas tyre, për arsye se ata nuk i kanë këto vepra të mira. Sidoqoftë, edhe thot shlyerja apo mbulimi, falja e mëkateve për njeriu i ka 10 shkaqe që janë të njohura edhe të argumentuara përmes teksteve të Kuranit dhe Sunetit. Këto 10 shkaqe, për këtyre 10 shkaqeve 3 janë shkaqe që i vepron vetë njeriu. Ato e para është veprat e mira, të cilat i kryen pas këtyre gjunoheve që ja shlyn këto gjunohe, mëkate që është e përmendur më lart. E dyta, shkaku i dytë që vepron vetë njeriu është pendimi. Po mu pendu sinqerisht te Allahu subhanahu taala.
Dhe e treta është istighfari, me kërku falje. Vazhdimisht me kërku falje te Allahu subhanahu wa taala. Tri shkaqe tjera janë prej besimtarëve, prej vëllezërve të besimtarë që i kryen ose i ndërmarrin karshi vëllat i besimtar. Edhe për shkak këtyre shkaqeve i falen gjunohet këtij. E para për këtyre shkaqeve është namazi i xhenazës. Po kur e fal namazin e xhenazës edhe lutem për to. E dyta është duaja në përgjithësi. Kur gjallë lutem për vdekurit ose gjallë lutem për gjallë. Edhe e treta është istighfari, kërkimi i faljes për besimtarët. Po në vend namazit që përmendëm se shkak më herët, mund të përmendëm edhe veprat e mira që besimtarët muslimanët i adhurojnë tjerëve. Ose në përgjithësi sipas një mendimi dietare, ose disa prej veprave sipas mendimit më sakt, qysh janë sadakaja, haxhi, umre kështu më radhë që lejohet me adhuru pra të vdekurit shpërblimin e atyre veprave. Kurse mes duas edhe istighfarit ka dallim. Po istighfari është një pjesë e duas, ose një lloj i duas, kurse duaja është më e përgjithshme. Te duaja po që e bojnë besimtarët për vëllain e tij musliman hin ndërmjetësimi në këtë botë, pra e lutin Allahun subhanahu wa taala që më jashly edhe më afal gjunohet ose kështu më radhë që me shpërly me xhenet, me rujt për zjarre xhehenamit, për dënimit varret e kështu më radhë. Po gjithashtu është edhe ndërmjetësimi në botën tjetër që do ta bojnë besimtarët për njëri tjetrin. Po ashtu këto hen edhe ndërmjetësimi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pastaj katër për këtyre shkaqeve janë prej Allahut. Ato për e para për këtyre shkaqeve janë sprovat, fatkeqësitë që i ndodhin njeriu në këtë botë. Këto ja shlyn gjunat, ja shlyn mëkatet. E dyta është dënimi me cilën dënohet njeriu në varr. Pra dënimi me cilën dënohet në varr ja shlyn gjunat, ja shlyn mëkatet para se mu ringjall. Pastaj masi të ringjallet, shkaku i tretë është do thot ato vështirësitë, tmerret, frikat që i përjetojnë njerëz kur do të qëndrojnë pra në atë vend qëndrimin apo sheshin mahshar, edhe do thonë që do t'i përjetojnë ato ngjarje që do ndodhin në ditën e Kiametit pasi të ringjallen. Dhe pastaj në fund është falja Allahu subhanahu wa taala pa ndonjë shkak. Po shkaku i katërt që vjen prej Allahut është falja prej Allahu subhanahu wa taala, që ja fal njeriu pa ndonjë prej këtyre shkaqeve që i përmendëm më lart. Këto janë 10 shkaqe që i kanë përmendur dietarët. Edhe këto i përmend Sheikhul Islami në librin e tij Minhaj Sunnah Nabawiyya që thotë ar-rajulu as-salihu al-mashhudu lahu bil-janna qad yakunu lahu sayyi'atun yatubu minha aw tamhuha hasanatuha aw tukaffaru anhu bil-masa'ib aw bighayri dhalik. Thot njeriu besimtari, njeriu që është besimtar i mirë i devotshëm, që është dëshmuar për to që ka me hinë në xhenet, thot ai ka mundësi me bë vepra të këqija, gjunohe. Mirë po ai pendohet prej tyre. Po arsyeja ose fakti që është dëshmuar për to që ka me hinë në xhenet, do thot kjo i bie që ai nëse e bën një gjuna, atëherë i pendohet më njëherë prej tij, apo ka vepra të mira shumëta që ja shlyen atë gjuna, atë keqe pra atë gjuna, apo thot i shlyen ato gjuna dhe i fshihen për shkak të fatkeqësive, sprovave që e godasin e kështu me radhë, apo për shkaqe tjera. Fa innal mu'mina idha adhnaba kana li daf'i 'uqubati an-nar 'anhu 'ashratu asbab. Atë besimtari kur të bën mëkat, atëherë janë 10 shkaqe që e largojnë dënimin e zjarrit të xhehenamit prej tij. Thalathatun minhu wa thalathatun min an-nas wa arba'atun yabtadiha Allahu. Të 3 janë prej tij, 3 janë prej njerëzve dhe 4 janë do thotë që i vijnë prej Allahut. Pastaj i përmend thotë at-taubatu wal istighfaru wal hasanatu al mahiya. Po pendimi, kërkimi faljes, veprat e mira shlyese që ja shlyn mëkatet. Wa du'a al mu'minina lahu wa ihdahumul al amal as-salih lahu wa shafa'atu nabiyina. Pastaj thotë duaja që besimtarët e bojnë për to, lutja që besimtarët e bojnë për to, si dhe veprat e mira që ata i adhurojnë atij. Po ashtu thon ndërmjetësimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në botën tjetër. Wal masa'ibul mukaffiratu fi dunya. Pastaj janë fatkeqësitë, sprovat që e godasin në këtë botë që ja shlyen mëkatet. Wa fil barzakh,
edhe në që pro këto fatkesi ose dënime që e godet në barzakh, në jetën e varrit. Wa fi arasatil qiyame, edhe ato ngjarjet merret që do ndodhin në ditën e kiametit. Wa maghfiratullahi lahu bi fadli rahmetihi. Edhe falja Allahu subhanahu wa taala që ja fal njeriu, do thot për mirësisë dhe mëshirës së tij. Sidoqoftë, qëllimi pse I përmendëm këto 10 shkaqe, edhe që disa prej tyre I përmend edhe autori më poshtë, që shkëna më marrë inshallah dersën e ardhshëm, është se sahabët kanë hisën më të madhe në këto 10 shkaqe që për shkak këtyre më shly mëkatet. Pra nëse këto 10 shkaqe mund të imagjinohen dhe të paramendohen të tjerë prej sahabëve, që gjunat e tyre do të shlyen për shkak të këtyre shkaqeve, atëherë sahabët janë më parsorë që gjunat edhe mëkatet e tyre të shlyhen për shkak këtyre shkaqeve që I përmendëm, nga se që është edhe autori, pra ata kanë vepra të mira aq shumëta, cilat I kanë vepruar ata. Qysh është do thot pozita e madhe që shkalla edhe pozita e madhe që Allah subhanahu wa taala ka dhënë atyre kur e kanë shoqëruar pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, pra lufta që kanë bërë krahas pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që e kanë ndihmuar ato me pasurinë edhe veten e tyre, adhurimet e shumta me cilat janë ofruar te Allah subhanahu wa taala, se edhe të mirat edhe të shumta që jo arrin atyre pi besimtarëve, prej kohës së sahabëve deri në ditët e sashme deri do thonë të ardhmen aq sa dëshiron Allahu subhanahu wa taala. Dhe gjithashtu do të dim që do thonë këto të mira dhe këto shkaqe për mes cilave ata e meritojnë që Allah subhanahu wa taala t'ia shlyejë mëkatet, është edhe një fakt tjetër që ata janë njerëz që do thonë që Allahu subhanahu wa taala I don, I ka dashur edhe I don. Edhe I dashuri do thotë ja fal të dashurit atë që nuk ja fal dikujt tjetër. Pra dashuria është ndërmjetësuesi më I madh. Siç është thënë një varg poetik, wa idha al-habibu ata bi dhanbin wahidin ja'at mahasinuhu bi alf shafi'in. Nëse I dashuri vjen me një mëkat, atëherë vijnë të mirat e shumta tina që do thotë vijnë me 1000 ndërmjetësues. Po që mja fal ose me tregun ndjes për atë gjuna ose për atë mëkat. Edhe këto përmend Ibn Qayyim Allahu mëshiroft në librin e tij Medalij Salikin, thot: innahu yu'fa lil muhibbi wa li sahibi al ihsan al azim ma la yu'fa li ghayrihi wa yusamahu bima la yusamahu bihi ghayruhu. Thot të dashurit I falen gjunahet atij që do thonë është I don ose don edhe do thonë ai që ka mirësi të madhe, do thonë I falen ato gjuna, ato lëshime, ato gamime që nuk ju falen tjerëve. Po për shkak dashurisë, për shkak të mirësisë së madhe kështu më radh. Po aty ndaj tij tregohet ndjes, thot çfarë nuk tregohet ndaj dikujt tjetër. Pastaj thot: "Wa qad istadalla Shaykhu Taqiyuddin rahimahullah ala dhalika bi qissati Sulejman hina alhathu al-khayl an salati al-'asr fa atlafaha fa 'awadahu Allah subhanahu wa ta'ala ar-rih." Thot Sheikhul Islami Taqiyuddin, pra Sheikhul Islami Allahu mëshiroft, ka argumentuar për këtë çështje me ngjarjen historinë e Sulejmanit alayhis salam, I cili në një rast kur ai cilët I ka pas, do të I kanë pëlqyer aq shumë edhe u mahnit me ta aq shumë saqë është angazhuar për okupuar me ta dhe I ka ik namazi I kindis. Atëherë kjo thot I ka mbyt gjithë ata kuaj për hir të Allahut subhanahu wa taala, për shkak se ja kanë larguar vëmendjen edhe ka harruar me fal namazin e kindis. Thot atë Allah subhanahu wa taala këta kuaj ja ka zavendësuar si shpërblim me erën, me cilën pastaj ka udhëtu kudo që ka dëshiruar Sulejmani alayhis salam. Wa kadhalika thot لطم موسى عين ملك الموت فقفأها ولم يعتب عليه ربه. Fangjajshëm është kur Musa alayhis salam ka godit melekun e vdekjes me shumplak, edhe ja ka nxjerr syrin, fat Allah subhanahu wa taala nuk e ka çortu për këtë. Wa fi lejletil Isra ataba rabbuhu fi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ataba rabbuhu fi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam annahu rafa'a fawqahu wa lam ya'tabhu ولم يعتبه الله على ذلك لما له من المقامات العظيمة. Sot po ashtu edhe në, në natën e Isras dhe Mirajit.
thot ataba rabbu, thot Musa në farë mënyrë, do është ka çortu Zotin e tij për shkak se e ka ngrit Musën, me ka ngrit pejgamberin Muhammedin sallallahu më lart se atë. Po për asam siç e dimë në natën e Isras e Mirajit është ngrit në një pozitë që nuk e ka rrit askush prej krijesave, as Xhibrili alayhis salam. Mirë po Allah subhanahu wa taala edhe për këtë gjë nuk e ka shurtu Musën alayhis salam për shkak të pozitave dhe shkallëve të larta madhështore që i ka te Allah subhanahu wa taala. Wa kana shadida al-ghadabi li rabbih fahtamala lahu ma lam yahtamilhu li ghayrihi. Dhe kjo është për shkak se Musa alayhis salam është zemëruar, është hedhruar shumë për hir të Allahut subhanahu wa taala, për hir të Zotit të tij. Për këtë arsye thot Allah subhanahu wa taala ka fal atij ato gjëra që nuk ja fal tjerëve. Wa dhunnuni lamma lam yakun lahu hadha al-maqam sajjanahu fi batni al-hut min ajli ghadabihi. Wa qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Kurse thot sa i përket dhënnunit, Yunusit alayhis salam, thot përderisa ai nuk e ka arrit këtë nivel kaq lart, që e ka arrit Musa alayhis salam, thot Allahu subhanahu wa taala për shkak zemrimit të tij e ka burgosur në barkun e balenës, pasi dihet për ngjarjes së Yunusit alayhis salam. Thot Allahu subhanahu wa taala për çdo gjë ka caktuar mas, pra kur më ndodh dhe si më ndodh, çfarë mase e kështu me radhë. Dhe pastaj autori vazhdon edhe i sjell edhe shkaqe tjera pse do thonë sahabëve ju shlyen edhe ju falën këto mëkate. Prej tyre është që Allahu subhanahu wa taala pra i ka shumë fishuar veprat e tyre, siç do ta shohim inshallah në fjalë vejim të autorit që do të lexojmë dersën e ardhshëm, dhe Allahu e di më mirë, Allahu alem. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.